të nuk u kandidu fare. Do të presioni ishte i hapë. Dhe kur nuk merë pjesë në zgjedhje, atëre fitojnë gjithmonë ata që marrin pjesë në zgjedhje. Dhe fatmirësisht i kishmi 4 kryetarë shqiptar, 2 të lëvizjes vetëvendosje dhe 2 të tjerë të Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe deri këtu ishmi krejt okay. Pastaj kishmi deklarata jo dhe pas ishmi në okay. A jemi okay edhe tani sepse mirë, është vërtetë që se merr nga zemra se mirë. Ata Amerikës dhe BE-ja e mbështeton edhe pra zgjedhje të cilat u mbajtën me 23 aprill. Por pastaj jo pastaj mbështeten kërkesa që pastaj të kryeshin nga objektet alternative, kërkesa të tjera. Njëherë para kësaj. Kjo ishte pjesa e parë, pjesa e dytë është po folti ne, folim pak për pjesën e parë. Ishte hala edhe pak. Ishte mbështetja faktikisht e çitë ambasadorit të njëjt amerikan të këtyre, do thëtë, bushtetasve themi të Bashkimit Evropian, të ambasadorve që ishin këtu dhe thanë që askush nuk duhet t'i intimidoj apo t'i eshti pengoj kryetarët e komunave që në mënyrë demokratike, në mënyrë ligjore janë zgjedhur. Dhe normal që kur zgjidhet një kryetar, ai duhet me shku në kuvendin komunal, në komunën e tij me krypunën. Duke pas parasysh që situata e rrezikshmërisë ishte përcaktuar nga policia dhe nuk ishte nga kryeministri dhe as kaqeveria, policia i ka çështjet e sigurisë. Për shembull, ata mund me vlerësu për secilin person publik, por dhe privat, që nëse është e nevojshme një përkrahje apo mbështetje policore për t'i kryer funksionet apo punën e tyre, ata këtë punë kanë. Policia jonë këtë punë ka dhe këtë e bëri. Dhe pastaj momentin kur i dërguan, themi kështu, apo ja u mundsuan qasjen në objektet komunale, 4 kryetarëve të komunave të Veriut, ndodhi ajo që pritej që të ndodhi, ishte një protestë, por nuk ishte protestë që mund shumë shkon nerva kur disa prej gazetarëve, po sigurisht që unë s'mujmë i përmisu ata as që duhet, që thojnë sërb lokal. Aty në protestat e dhënshme veç sërb lokal nuk ka pas. Po pastaj janë pas identifikuar, ndoshta gazetarët nuk kanë pasur fajin në fillim kur kanë i kanë quajtur ashtu. Po mirë, kur e shet ti dikon që me çfarë do thotë se si është krejtësisht i maskuar, do thotë që mos identifikohet, kur e shet mënyrën e dhunës që kanë ushtruar ndaj kforit, ata gjithçka mund të jenë po civil jo, sepse ne nuk kemi pas civil faktikisht, po kemi pas ish polec, ish milec të Serbisë duke sulmu kforin. Dhe momentin që njësit tona para prakish shkun, do thot, për t'i mbrojtur objektet komunale, dhe kur këfori shkoj aty, ishte një situatë tepër e tensionuar, sa që gjithë për dim që rezultoj me 30 lënduar pjestarët këforit dhe me 5 apo 6 pjestarët të policisë tonë. Një situatë ishte tepër e tensionuar, por këtë situatë tensionuar prap e bëri Serbia për mes pionave të ti. Do të thotë përmes pjesëtarëve të milicisë të tyre që u identifikuan që kanë qenë infiltruar apo kanë ardhur në Kosovë dhe dhuna ishte e papar, do të thonë mirë, po në prizmën time është pak sa jo unë s'kam ujtë me kuptu. Qysh pjesëtarët e këforit ju rrinë gati gaditu edhe marrin do të thotë goditje prej tyre pa u kundërvën thuja se as pak. Ata ishin të armatosur të themi kushtimisht deri në dhëmë. I kishin gjitha mjetet do të thotë për të rezistuar këtyre protestave të dhënshme, këtyne personave të infiltruar dhe në prizmin tim dhe duhet të reagonin shumë a ashpër, edhe jo që rezultatit tjetë, 30 thuja se gati me 0. 30 lënduar pjesëtarët këforit, 5 apo 6 pjesëtarët policisë tonë dhe pjesa sulmuse ishte thuja se 0. Aja që ishte e mirë, nëse mund themi e mirë, ishte që spaku 5 prej tyre, këfori i mori dhe ja u dërzoj policisë tonë. Dhe ata janë në paraburgim, faktikisht nga gjykata tona, nga është ne kemi sëndin të ligjit, sa dhe që dikush mund tjetë mos i knaqur, por në këtë situatë është që këta 5 janë në masa të paraburgimit dhe do të